Unë jam quëm Enver Dajako, nga fshati Rakinis. Kom punue 25 vjetë më lijë. Edhe kongën vetja kom qitë. Punova 25 vjetë më lijë, pensioner pa penzi, tash po merna me mësitni edhe ato ma shumë veresi. Deri me tani, i kom krye 85 fejesa dhe martesa. Gjitha ato të cilat i kom kry, jam i knashun edhe ndina krenar. Menoj prap se prap njëtën punë për të berë për poplin tim. I bojmë apel, do t'i bojmë apel edhe shqiptarë, pa morë për asysh ku dë, me të martohen me shqiptarë, shqiptari me shqiptarë, që mos të përzim apet nacionalitetit. E jemi për ata që sa ma shumë me pos martesa njërë, profesional, njërë, drejt për zdrejt. Familia me familia, shkojmë në përkoda, i morëm dhonat, i morëm biografin, cila familje me cilën familje, edhe kur dje puna, do fjolla, e vetja tjaronin. A kikun ator, jo, valohi s'ka. Hajse Petrom, Petrasi së të rrishë.